Viti që lan pas u mbyll me realizim të të ardhurave në masën 98% nga Bashkia Shkodër. Ky institucion pas analizës së bërë dhe nxjerrjes së të dhënave përfundimtare thotë se janë arkëtuar 612 milion lek, ku peshën më të madhe mban qyteti në masën 75%. 612 milion lek të reja arkëtime për këtë vit, ku ndër planit realizimi është 98%. Janë spikatura kryesisht taksat që burojnë nga bizneset, si nga biznesi madhashtu dhe nga biznesi vogël, po kështu dhe tarifat e pastrimit, ndryshimit dhe gjelbrimit kanë nivele shumë të mira të arkëtimit. Kemi nivele të mira në krahasim edhe me vitet e kalume, por edhe me planin të taksës së hotelit, të taksës së ndikimit infrastrukturë, të ardhurat nga disa gjobas nga inspektorati mbrojtjes territorit, si dhe të ardhurat e tjera që burojnë nga familjet. Taksa pronës, pra banesës, është me realizim të mirë. Kemi disa zëra që pritet për vitin 2018 të ketë përmirësim për taksën e tokës bujësore, si dhe parashikojmë që për vitin 2018 të zgjerohemi me realizim të kënaqëm të të ardhë dhe në disa njësi administrative që nuk janë në nivellet maksimale. Miratimi i buxhetit për vitin 2018 nuk sjell rritje të taksave e tarifave me përjashtim të ndriçimit në njësitë administrative, kjo pas konsultimeve me komunitetin. Bëhet fjalë për 300 lek në vit për familje, është një tarifë minimale, por që është kërkuar dhe nga vetë ato, kundrejt një investimi, mirëmbajtje të investimit dhe vetë kostos së ndriçimit në këto qendra të ish-komunave dhe të njësive të administrative. Gjilbegaj kujdeset të theksoj se Bashkia Shkodër aplikon taksat më të ulta në kufi që lejon ligji, krahasuar me shumë njësitë tjera vendore. Nëse krahasojmë me vitin 2015, me vitin 2016, kemi një rritje të ardhurave me 5%. Nëse krahasojmë vitin 2016, me 2017, kemi një rritje të ardhurave me 20%. Por, duhet theksu që nuk arë si pasoj e rritje së taksa ose tarifave, për kundat e taksat e tarifat në taksat në Bashkinë Shkodër janë në nivellet minimale që lejon ligji. Lidhur me amnistin, nga e cila bizneset mund të përfitonin deri me 31 dhjetor 2017, në Shkodër rezulton që të kenë aplikuar 120 përfitues, tashmë për subjekte që nuk shfrytëzuan tolerimet e bëra, do të aplikohen masa shtrënguese. Kosta është rreth 12 milion lek, e gjithë amnistisë fiskale për Bashkinë Shkodër, nuk ka ndonjë efekt të veçantë të ardhur. Do të vazhdojnë të njëkja masave shtrënguese për këto subjekte, nuk përfitojnë më për sa i përket amnistisë për gjobën, të trajtohen si gjithë bizneset e tjera. Ne kemi dërgu tashmë gjitha njoftimet dhe kemi fillu procedurat për bllokimin e llogarive edhe këtyre bizneseve. Edhe për vitin 2017, njësitë administrative mbeten larg performancës së kërkuar sa i përket tarifave dhe taksave vendore, prandaj po punohet që në 2018 situata të njohë përmirësime.